Zoti Moxhiri, ndalemi pak tek gjuaja e ashpër që ka përdorur Serbia duke analizuar edhe deklaratat e fundit nga pala serbe. A mos mendoni se ndoshta po i shmangen pak marrëveshjes? U marveshja nuk është e mirë për Serbinë, edhe Zoti Vucic e di këtë, pra de facto është një njohje, edhe pse de jure nuk është, por faktikisht është njohje, sepse Serbia njeh territorin e Kosovës, ashtu siç e njohin Bashkia Evropiane, pra Shtetet e Bashkuara dhe të Amerikës. Mos harrojmë, aktualisht, Kosova është pjesë e kushtetutës së Serbisë, pra Serbia zyrtarisht e konsideron ende Kosovën si pjesë të vetën, mirë po me marveshjen e Ohrit, kjo që ndryshon, pra sepse thot që palët duhet të respektojnë autonomin teritoriale të njëra tjetrës. Dhe Zoti Vučić do të kesh shumë vështirë, pra ka pas e protesta në kuvendin e Serbis, në parlamentin e Serbis, kunder Zotit Vučić me njëherë pas marveshjes së Bruxelles, ku është konsideruar si tratari kombit, pra nga partit ekstremiste. Nuk e ka të lehtë Zoti Vučić, sepse kjo, sinqerisht, është një lloj njohje edhe është një hap shumë i rëndësishëm drejt edhe njohjes formale në cilën do form të ambalazhuar që vjen në fund të procesit mes Kosovës edhe Serbisë dhe ai është i vetëdijshëm për këtë, por është po ashtu e prishme që ai do ta bëjë maksimumin që në opinionin e vet tek elektorati i vet ta transformoj dhe ta transmetoj si një lloj fitore të madhe të Serbisë dhe si një ruajtje të integritetit territorial e kështu me radhë, pra që nuk ka të bëjë me realitetin, por ai ka thënë disa herë se ne do ta kemi shumë vështirë që ta ruajmë Kosovën e kështu me radhë. E ka një stil patetik Zoti Vučić kështu të folurit të retorikës tij, por edhe ai e din qartë që nuk ka asnjë mundësi që të ketë kthim mbrapa të Kosovës në Serbi, dhe vetëm është çështje e modelit, çështje e formatit se si Serbia do ta njohë Kosovën në të ardhmen e afërt. Po shndrimet e Kosovës lidhur me këto deklarata të ashpra nga pala serbe, mendoni si kanë qenë në nivelin e duhur? Po Kosova, diplomacia e Kosovës, politika e Kosovës në përgjithësi e ka vetëm një qëllim, apo do duhet ta kishte vetëm një qëllim që të jetë në harmoni të plot me alatet tonë. Pra kjo është baza më e shëndosh e veprimit politik të Kosovës. Natyrisht që ta zëmë në Kombet Bashkuara aty ka dhe fjalë të rënda, ka dhe qëndrime, ka dhe kështu një ping-pong diplomatik ku varet nga pala tjetër. Pra nëse Zoti Dačić përdor argumente të rrejshme dhe përdor gjuhë të urrejtjes, atë natyrisht që edhe zonja Gërvalla obligohet që t'ia kthej me një monedhë të përafërt, pra që ti demaskoj gënjeshtrat e ti, por në përgjithësi, pra, unë mendoj që edhe opinioni publik në Kosovë më shumë merret me raportin që ka Kosova, shteti Kosovës me alatet të ndërkombëtar, pra niveli bashkëpunimit është pozitiv, është negativ, sepse një kohë kemi pas shumë probleme me qeverisë e Kosovës dhe bashkësisë ndërkombëtare, pra mirë po me marrëveshjen e Ohrit, kjo gjë është transformuar pozitivisht, dhe për këtë kryeministri Kurti ka marrë edhe lëvdata nga Zoti Blinken, nga administrata amerikane në përgjithësi, nga BE-ja, nga vendet e fuqishme dhe pritet që nga ai që ta vazhdojë këtë rrugë të konstruktivitetit, e cila është e ndryshme nga ajo çka ka paralajmëruar si krye opozitar, por fund fundit kryesore është që ai të bëhet realist, pragmatik dhe të ndihmojë shtetin e Kosovës si kryeministër.